Për më shumë se 15 ditë, kuvendet e degëve të partisë më të madhe në opozitë kanë votuar për drejtuesit e rinj. Disa prej degëve të Partisë Demokratike në qarqe të mëdha të vendit kanë përmbyllur këtë fundjavë procesin e zgjedhjeve. Ish-kryetari i qarkut Elbasan Eugeni Saj është rizgjedhur në krye të degës së PD-s në këtë qytet. Ai fitoi me 378 vota përballë kandidatit tjetër në garë Zamir Muzhaqi, i cili mori 88 vota. Zgjedhjet gjatë kësaj të diele janë zhvilluar edhe në Kukës, ku në krye të Partisë Demokratike u rikonfirmua Arif Rexhmati. Ai fitoi garë ndaj sekretarit organizativ të kësaj force politike Fasli Gërmizi. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, në cilësinë të deleguarit për zgjedhjet në Kukës, kërkoi nga Demokratët Bashkim dhe akuzoi Ramën për futjen e urrëties krahinore në mes shqiptarve. Ajo që ne duhet bëjmë gjithë bashkë, pa u ndarë në palë, sepse jemi vetëm një, si individ vërtet jemi shumë, mund kemi mendime të ndryshme, dhe gjithë bashkë ta çojmë këtë parti aty ku e meriton, jo vetëm Kukës, po në gjithë Shqipërinë. Jemi në situatë me një qeveri që absolutisht është qeveria më e keqe që ka pasur në njërë Shqipëria, me një kryeministër të smurë, po fut dhe urrëtin krajnore me shqiptarëve. Po ashtu edhe në Partinë Demokratike të Beratit, u rimandatua kryetari aktual Gazmend Azizi, i cili fitoi me 172 vota kundrejt 108 votave që mori kandidati tjetër Shkëlqim Hysi. Në Durrës fitues ka dalë ish-ministri demokrat Ferdinand Xhaferaj me 222 vota kundrejt 130 votave që mori kandidati Sokol Kapidani. Prej disa muajsh Xhaferaj qëndronte në krye të kësaj dege si i komanduar. Edhe deputeti i PD-s në Fier, Luan Baçi, është rizgjedhur në krye të degës në këtë qytet. Baçi ka deklaruar se do të vijojë të drejtojë degën e Fierit, pavarësisht faktit se mban mandatin e deputetit. Jeni ju që keni drejtuar pas me mua degën në këto 4 vite. Jeni ju që 3 muaj veç se asim deg tjetër në çadrën e Liris, keni bërë përfaqësimin më dinjitos, duke sakrifikuar akoma juaj, nga financat tuaj, dhe keni përballë represione dhe rritje nga ky pushtet i korruptuar. Një mandat të ri në krye të PD-s në Kamës ka marrë edhe kryebashkiaku Xhelal Mziu. Ai u rizgjodh për një mandat të ri 4 vjeçar në krye të Partisë Demokratike në Kamës. Genc Deromenaj është kryetari i ri i Partisë Demokratike në Vlorë. Ai arriti të siguronte 12 vota më shumë se kandidati tjetër Gjergj Nika. Në Shkodrë Partia Demokratike do të drejtohet nga Xhevdet Amulli, i cili mori 243 vota, vetëm 2 më shumë se kryetari aktual Ramiz Çobaj. Edhe në Lezhë, kryetari aktual i PD-s Paulin Marku nuk arriti të konfirmohej, pasi kandidati tjetër në garë, Zef Gjoka, siguroi 88 vota më shumë, ndërsa dega e Partisë Demokratike në Dibër do të drejtohet nga Naim Gazidede. Partia Demokratike më 15 vjetor mbledh kuvendin kombëtar. Nga kjo mbledhje do të dalë Këshilli i ri kombëtar, i cili do të zgjidhë kryesinë e PD-s, nënkryetarët e partisë, sekretarin e përgjithshëm, nënkryetarët dhe sekretariatin.